Kjo video është për ty që ke probleme me skalpin e keq të kokës dhe rënien e flokëve. Shampo e markës K89 ju ndihmon në reduktimin e rënies së flokëve, stimulon qarkullimin e gjakut dhe e bën për rritje të shëndetshme të flokut tuaj. Jep një ndjesi freskuese dhe pa thar flokun tuaj në mënyrë që mos të thyet. Ka përbërje biotin 7 për forcimin e rrënjës së flokut. Shampo ka kofeinë, e cila stimulon folikulat për rritjen e flokëve të re. Ka ekstrakte bimore që ushqejnë skalpin dhe proteina që riparojnë fibrën e dëmtuar të flokut tuaj. Produkti aplikohet në flok të lagur, masazhohet për disa minuta dhe më pas mund ta shplash me ujë të bollshëm. Kjo lloj shampo përdoret vetëm 2 ose 3 herë në javë. Shampo është për meshkuj dhe për femra, është pa sulfate, pa paraben dhe është gjithashtu për flokët kaçurrela. Shampot janë në sasi të ndryshme, është 1 litër dhe kushton 38.000 lekë të vjetra dhe 330 ml është 21.000 lekë të vjetra. Thua jo rënies së flokëve dhe e gjen në Berberaj.